Alarm në kupolën e drejtësisë. Kur ka mbetur edhe një javë nga mbyllja e aplikimeve për SPAK, prokurorët hezitojnë të aplikojnë. Nga 15 vende të lira që ka kjo strukturë, deri më tani kanë aplikuar vetëm 11 prokuror. Kjo ka dhënë alarm edhe ndërkombëtarët, të cilët kanë thirrur një mbledhje të përgjithshme të prokurorëve për t'ju kërkuar të aplikojnë brenda afatit për vendet e mbetura. Ne po e ndjekim nga afër procesin e krijimit të SPAK së bashku me kolegët tanë amerikan, me kryetarin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe dim që ka tashmë disa kandidatë. Të tjerë do të vinë në javën në vijim. Do të kemi një eveniment tjetër së bashku me Euralius për të biseduar me prokurorët dhe shpresojmë që në fund të javës tjetër do të kemi mjaftueshëm kandidat. Mungesën e aplikimeve e pranon edhe kryetari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi, ndërsa shprehet optimist se brenda afatit do të ketë mjaftueshëm kandidatura. Unë mendoj që do ta kemi numrin mjaftueshëm të prokurorëve. Por në rast se kjo nuk ndodh, pa dyshim që do të gjejmë një metodë për të ngjallur interesin e prokurorëve. Po megjithatë mbetem optimist që deri në datën 7 do të kemi numrin e nevojshëm të kandidaturave. Megjithatë Ibrahimi konfirmon se brenda qershorit kjo strukturë do të jetë funksionale dhe do të jetë zgjedhur edhe prokurori i ri i përgjithshëm, gara për të cilin do të hapet në datën 19 mars. Kryetari i KLP-s shpreh ankesa për lënien pasdore nga shteti të këtij institucioni pasi ende nuk kanë një godinë ku të zhvillojnë punën normalisht. Këshilli i Lartë i Prokurorisë do të ketë një vendim shumë shpejt lidhur me rastin e prokurorit Bujar Sheshi, i cili sipas dokumentave rezulton të ketë qenë bashkëpunëtor i ish sigurimit të shtetit. Këshilli është në pritje të shterimit të procedurave ankimore nga zoti Sheshi dhe vetëm në përfundim të shterimit të këtyre procedurave do të marrë një vendim në lidhje me vendimi që në ka mbërritur nga autoriteti i informimit mbi dosjet.